Përshëndetje, një pyetje tjetër thotë a mund të fitoj para nga YouTube pa AdSense, pa vendosur reklama. Unë duhet vendos me shumë video edukative dhe mësime në gjuhë të ndryshme. Prandaj a mund të fitu domthon para nga YouTube pa pas nevojë me i bë vetëm monetize. Po, përgjigjja është po mundesh, por duhet një strategji tjetër. Në disa mënyra mundesh, njëra është kur ti ke një website tuaj personal. Tash më vore se çfarë krijon, këtë rast po flet video edukative, nëse dëshiron të fitosh nga video edukative, varësisht a ki shqip, anglisht, pa marrë parasysh, prapë se prapë, edhe nëse janë gjuhën shqipe, nuk është problem. Çfarë bën ti, krijon video në YouTube, në shqip, edhe kur rrit popularitet, atëherë ki reklamues drejt për drejt që kontaktojnë ty. Po ashtu, ju mund t'i kontaktoni edhe tjerë. Për shembull, nëse arrin që të kesh subscriber, goxha subscriber, flas dikon prej 10.000 sipër, atëherë mundesh me kontaktu shumë kompani online, ku mundesh me i thonë që unë do krijoj një video në YouTube, në gjuhën shqipe, videot e mia janë këtu, video kanali jem është ky, edhe përmbajtja e videot mia janë edukative. Nëse dëshiron mund ta përmeni kompaninë tuaj apo të reklamoj brenda videos. Kjo është një procedurë që disa kompani, qofshin shqiptare, qofshin domthon kompanitë e jashtme, mund ta pranojnë, edhe besoj që pranojnë këtë, për shkak që followers domthon apo subscriber që keti në YouTube. Kjo është ai opsioni numër 1. Opsioni numër 2, ja për shembull një kontakt që kam pas kohë të fundit tani. Kjo është në mylead.global, është një kompani e krijuar domethënë me website-in ty personal, dhe më ka thonë që kjo vetëm ka pëlqyer që unë kam krijuar në gjuhën angleze, edhe thotë se a ka mundësi të krijosh një video ngjashme të reklamosh kompaninë tonë, edhe në atë rast për shembull ne shpërblejmë. Tash sa për këtë shpërblimit nuk kam folur të thënë vërtetë, për shkak që jam jashtëzakonisht shumë e zonë, nuk kam folur sa për këtë soi, por ja që vetëm një mesazh për shkak që këta kontaktojnë ty drejt për drejt. Se të shohin që kanali ju i ka marrë një hove dhe ka subscribe, ka njerëz të interesuar, edhe janë video tuaja të ngjashme me ato që këta krijojnë, atëherë do mund të kontaktojnë vetë në YouTube pa pas nevojë ti kontaktosh ata. Ky është ai njëra prej tyre që ju mundur me fitu para online pa pas nevojë me pas monetize heq, vetëm për shkak të reklamës. Ka dhe shumë video games që vrejtë me thonë YouTube, që janë gjuhën shqipe, edhe ata kanë këtë mundësi, këtë që nevojitit është kriju një tekst, një skript, edhe atë skriptin pastaj shkon në kontakt e kanë këtu website e tyre kompanitë ndryshme, edhe ju mundeni me dërgue mesazh ku mundeni me ofrue atyne shembull një mënyrë të tillë. Në ato raste mundeni me kriju një website thjesht, qoftë me WordPress, qoftë me platforma tjera, edhe ata mundën me po pagesën atë mënyrën si të bojnë pagesën, ju e bëni reklamën në videot e tyre. Është mirë edhe me bëni një lloj video testimi, që mi shpjegu aty nëse kështu do t'jetë e juaja, apo reklama juaj do shfoqet brenda videos time, apo do flas 10 sekonda sa për këtë reklamës, do me thonë për të reklamu biznesin tuaj. E kështu me radhë mundi me veprua. Opsioni nëmër 2 për me fitu para online është kur ju keni një website tuaj personal, keni reklamat vendosur në website, për shembull, shkoj në website njërën për website që në kam, edhe t'ju spjegoj profesisht kam reklama sporit të Google AdSense, edhe në asnjë mënyrë shembull kur klikohen këtu reklamat, ta zëmë reklamën këtu, atëherë ne fitojmë 1% nga kjo. Për të bërë kjo, edhe pse në YouTube nuk keni monetize, ju mundi me kriju video në YouTube, edhe ti dërgoni vizitorët, e shtoni linkun e website-it tuaj, ta ti postimin që ju keni kriju, edhe i merrni vizitorët, të dërgoni drejt për drejt në website-in tuaj, ku edhe keni reklamat, ku edhe ato reklamat pastaj klikohen e gjëra tilla. Ky, do të thonë, është procesi i dytë i opsioneve që ju mundi me fitue nga YouTube pa pos edhe monetize. Me kalimin e kohës, ju filloni të merrni subscribe edhe arrini të mohon numër të caktuar që YouTube kërkon, ku edhe mundin me bëhe
dhe më thonë monetize edhe komplet channelin, pasta ju edhe fitoni dhe më thonë nga këtu dy lloj mënyra që po se ju spjegova, po ashtu pasta edhe fitoni dhe më me monetize edhe në gjitha mënyrat të filloni të fitoni para online nga YouTube edhe keni fitimet e juaj dhe më në këtë mënyrë. Po këtu janë ato pikat që ju mundeni me provue. Po ashtu nëse keni dyqan t'juajin personal, çfarë do dyqani, unë shkruaj përgjigja pyetjes në bozë dhe më thonë pyetjes që më shtru këtu, por nëse keni ju dyqanin tuaj apo diçka tjetër, atëherë mund të fitoni edhe më mirë duke reklamuar komplet produktet juaj. Nuk është e vështirë, dhe më thonë të krijohet një video me një produkt, nuk është të thonë që ta paraqisni veten komplet duke shpjeguar se për këtë produktit, nëse ajo do ishte më mira, po mënyra tjetër është shfaqni produktin edhe veç shpjegoni si punohet me produkt edhe çfarë do të thonë ka, mjafton do të thonë me shpjegue me gojarisht, edhe uploadoni videot në YouTube, ko paskue YouTube channel rritet edhe e shfrytëzoni YouTube channel në maksimum në këtë mënyrë që të fitoni domosdoshmë maksimum nga YouTube. Ka që edhe për këtë video, shpresoj që kam qenë dhe më thonë sa më shumë informativ në këtë rast. Faleminderit shumë për shikimin e kësaj video.